Und ganz besonders später auch die beiden, die man da hinten noch so schön erläutert sieht. Angelo Kenia, der Lokalmatador, und Christian Martinez, der gebürtige Kubaner, der für diese Stadt, der für Bern ist. Profi seit dem Jahr 2017, seit Bilanz, 22 Kämpfe, 13 Siege bei 2 Draws. Aus Vjerina in Bosnien und Herzegowina begrüßen Sie Branislav Malinovic! Oh,
dolar drogu. Thank you.
That's bizarre, man. It's just a very different people. Quando está em Gibraltar, não é? Estamos quase no segundo time de semana. Thank you.
Spielzeit. Gati isha edhe përaj kundështore shumë shumë ushtrime edhe që aty në Gjermani me trenerin Dominik
edhe për mu ishe, po, ma mirë, këshu performance ma I mirë ishe për mu, edhe gati ishe. Qëfar plan është ke? Ta shke bo dy ndeshje është për gati një mujë? Po, po, po. Po, të shfa... nuk e di edhe dy mujë në juni, e kam një meç tjetër, edhe në shala që aty për një rypë, nuk e di Allah, ma të të këshyrë me. Falënderit e gjithë shqiptarë ku erdhën për krejt support ku erdhën edhe falënderit krejt. Thank you.